Me humbjen e posuar në shtëpi 0-3 me Tiranën, Vllaznia e voleybollit për meshkuj e ka mbyllur përfundimisht sezonin 2024-2025. Ndeshja luajtur në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi në kuadrin e fazës para play-off ishte e dyta radhazi përballë kryeqytetasve. Pas sfidës së parë të luajtur në Tiranë ku Bardablut fituan 3-1, pritej që Kuqeblut e drejtuar nga Artan Kalaja dhe Ermal Kraja të reagonin, duke e quar fatin e kualifikimit në një ndeshje të tretë. Por fusha e lojës foli krejt ndryshe, pasi voleybollistët Bardablut e drejtuar nga trajneri Arben Sako nuk e vun për asnjë moment në diskutim fitoren. Në këtë mënyrë Tirana shkon në gjysmëfinalen e fazës play-off, ku do të ndeshet me Skënderbeun, ndërkohë që Vllaznia eliminohet nga para play-off duke konfirmuar një sezon të dështuar në gjitha drejtimet. Pakënaqësinë e kësaj paraqitje e pranon edhe vetë tekniku Kalaja. Duhet të jetë i menaxhim ndoshta më i mirë edhe nuk na eci loja ashtu siç ne menduame, ato na sulmunen shumë me shërbime, edhe kështu që duke mos organizu si duhet, sulmi jonë nuk pat efektshmërinë e duhur. Ndërkohë që ndodhi e kundërta, ato arritën të kapin topin e parë, na sulmojnë edhe në qendër dhe në lojtarin anësor. Kishte një lojtar shumë cilësor, i cili luftoi shumë, numri 10, është nga Meksika. Por kjo është sporti, viti parë që jena në këtë situatë. Shpresojmë që mos ndodhin më, ne do të analizojmë komplet kampionatin dhe do të marrim masa që kampionatin tjetër të jemi shumë më mirë se sa këtë kampionat. Që nga fillimi i sezonit duhet mendohet, për shembull duhet të them që lojtarët tonë nuk kanë marrë akoma as pagën e janarit, as shkurtit, as të marsit. Edhe vjet ndodhi një diçka e tillë. Unë du të theksoj që ato pare nuk kanë humbur ndonjëherë, ato ne i kemi marrë, por leku duhet mu marrë pausa djersa. Për sa i përket ndeshjes, ne kishim vlerësuar shumë Vllaznin, duke ditur që është një skuadër tashmë e konsoliduar në dy prurje të reja, por me një disavantazh kundrejt nesh, sepse ne kishim fituar ndeshjen e parë dhe vinim këtu më të mobilizuar dhe më të lirë. Edhe që përgjegjësia binte nga krau i Vllaznisë. Por kjo nuk do të thotë që Vllaznia nuk luajti, nuk performoi, por do të jeni të qartë që kjo Tiranë është një Tiranë e riformuar rishtas që nga fillimi, me probleme të shumta financiare që fal Zotit dhe atyre që e drejtojnë klubi sportiv Tirana, ata që kanë marrë fund, çdo gjë është vënë në vijë.